Ju përshëndes, mirë se vini në edicionin informativ të orës 15 në Report Televizion. Fillimisht do të njihemi me disa nga titujt kryesor. As 12 orë nga denoncimi ekskluziv i Report Televizion s'pak çon në gjykatën e lartë vendimin e gjyqtarës që liroi nga qelia dhe i caktoi arrest shtëpie Maltezit. Gjyqtarja ka apartament në një nga kullat e kompanisë në hetim nga SPAK ku dhëndri Berishës është aksioner. Ilirjana Oldashi fsheu konfliktin e interesit. Nesër Erzen Breçani, shefi i krimeve në komisariatin nr. 6 dhe tan Gjoni, Bujara Jeti e Besmir Murati do dalin para gjykatës. Ata janë pjesë e grupit kriminal prej 11 personash të akuzuar nga SPAK si të përfshirë në trafik ndërkombëtar të kokainës, pastrim parash dhe sigurim kushtesh për vrasje. Socialistët kërkojnë që sekretariati i etikës të marrë masa ndaj 6 deputetëve të rrit themelimit për kaosin në seancën që kaloi pa diskutim projekt buxhetin e 2024-s. Deputetët thonë se Bardhi i hodhi karrige një gardisti dhe plagosi rënë në dorë. Nga takimi i kreut NATO-s me liderët e rajonit në Shkup, kryeministri Rama kërkoi për shpejtim të procedurave për ndërtimin e bazës aleancës në Porto Romano. Rama tha se është rritur buxheti për investime dhe modernizimi ushtrisë. 5 ditë pushim me vendim qeverisë, administrata shtetërore dhe shkolla do të jenë pushim të hënën e 27 nëntorit për shkak të festave të flamurit dhe të çlirimit. Kështu përfshir fundjavën deri të mërkurën do të kenë 5 ditë pushim. Qyteti Kopliku dhe fshatrat përreth u prekën nga përmbytjet paraditën e sotme. Proi i dal nga shtrati vërshoi në disa banesa, biznese dhe rrugë. Është punuar për normalizimin e situatës, pritet vlerësimi i dëmeve. Përmbytjet prekën edhe Sarandën. Brazili pesër kampion bote është në pikën më të ulët rezultateve, Argentina i shkaktoi humbjen e 3 radhazi dhe të parën historinë e tyre brenda në shtëpi në një fushat kualifikuese botërori duke i rrezikuar pjesëmarrjen në 2026.